shim pak edhe Enrin se besoj nuk do t'i jetë as pak i kënaqur që le të themi kolegët të tij janë ndaluar edhe janë arrestuar. Kjo pjesa e arrestimeve është pak rreth vicioz, pasi po arrestojnë njerëz apo po mbajnë njerëz në komisariate me duke e matur me vesh polici. Edhe kjo duket çik pak. Do të thonë edhe policia e shtetit nuk ka pse të vihet në këto tylla situata që si të masë shpejtësinë me sy, thua ti. Eksakt. Do të thonë jemi në nivele të karakterit të gjës. Gjithsesi, ligji i zhurmave, unë them edhe ne jemi pro dhe kemi qenë pro, po hajde ta bëjmë të gjithë bashkërisht të ligjin e zhurmave, që do të thotë. Ja, ligji është që në 2007-ën tha. Tani po ripunohet. Po ripunohet thoni. Okej, po ripunohet. Është i vakët dhe zotëria aty nuk mund të më kundërshtojë, por nëse unë i them që 60 decibel që është niveli i zhurmave, është nivel zhurmave sa unë po flas tani. Që do thotë, ky është niveli 60 decibel. Jo. Ja, i çik më lart. Më thon po hajde. Po dhe ne tani nuk doan ta masim me vesh, sapo i trojë që më veshin policit, po. Eksakt. Jo, jam për këtë logjikën. Që jam shumë dakord të bëhet ky ligj, jam shumë dakord për këtë ndodhje akustike të mëngjesit, që po thoni gjithë aty që ore djose, nuk ka sens të dëgjojmë ngulje me çekiç dung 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 që në pikë mëngjesit. Po as muzikë të lartë që në pikë të mëngjesit. Jo, jo, ngulje me çekiç po them për muzikën e lartë, jo për, domethënë, është si logjika. Po pra, po se i bini çekiçit apo goshtës vetëm aty ku ju intereson juve. Po kjo muzika që në 8 të mëngjesit në break të detit, domethënë. Aty unë nuk e kuptoj arsyen. Po them, jemi plotësisht dakord. Ose lokale, mfal, ta them edhe këtë se besoj njerëzit e vënë re, lokale që janë ngjitur me njëra tjetrën apo hotele me njëra tjetrën, dhe secila prej tyre ka një muzikë të ndryshme. Imagjino çfarë kakofonie të çmendur. Tani